Vendet e zhvilluara në Evropë i marrin të gatshëm kuadrot në sferën e shëndetësisë. Kjo për shkak se Maqedonia i prodhon mjekët, por nuk din t'i mbajnë në vend. Pagat e ulta, mospasje e sigurisë në vendin e punës, mungesa aparaturës për diagnostifikim të smundjeve të ndryshme. Ka bërë që shumë kuadro që përfundojnë shkollimin në vend të gjejnë punë jashtë vendit për një pak dhe jetë më të mirë. Kështu thonë nga shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë, prej nga nënvizojnë se Evropa i merr të gatshëm këta kuadro. Evropa nuk prodhon mjekë. Mund nga kjo, 6 vite, 4 vite, 6 vite tjera, më thënë, kjo është një jetë e dikuj, një të rriut. Prandaj Evropa i merr të gatshëm dhe i paguan. Çka bëjmë në Maqedoninë? Tani në ngelin vendet rurale pa mjek, në ngelin edhe spitalet pa mjek, për arsye se ne i kemi prodhuar dhe nuk dim t'i paguajmë. Do të thënë, vetëm problem në Maqedoninë është pagesa, më ditja e mjekut të cilët, dhe dita, nuk është gjithë kjo, nuk është gjithë kjo, kushtet në vendin e punës. Akoma, dhe më thonë, nuk jenë të regulluame si duhet standardet dhe kushtet për zhvillimin normal të një pune. Këti mjekut i cili punësohet, qoftë në klinik, qoftë në ambulantën e përgjithshme, qoftë në ordinancët private, i duhet një aparaturë e cila dhe të bënë më të suksesshëm edhe këtë mjek. Ka kalu koha e shërimit me një stetoskop ose me një palpim. Dhe më thonë, duhet edhe aparaturat, duhet edhe kushtet e punës. Prej ati thonë se këtë vit 89 mjek kanë marrë vërtetime për t'u larguar nga Maqedonia. Vitin e kaluar, ky numër ka qenë rreth 400 mjek të cilët janë larguar nga vendi. Nga kjo shoqatë thonë se gati që 3 vite, ligji për mjekët edhe pse është dorëzuar në Ministrinë e Shëndetësisë, nuk dërgohet në kuvend për miratim. Ode mjekve, së bashku me shoqatët e ndryshme që ekzistojnë në Maqedoni, ku këtu jemi të përfshirë edhe ne si shoqatë e mjekve shqiptarë të Maqedonisë, kemi përgatitë ligjin për mjekët, për profesionin e mjekut, dhe është ndërzuar, ka afër 2 vite, 3 vite ka që është ndërzuar në Ministrinë e Shëndetësisë, akoma Ministria e Shëndetësisë nuk e ka propozuar që të votohet. Që në anën e kundërt, ne kemi të drejtat, ligjin për të drejtat e pacientëve. Dhe, e dini, jeni të dëshmitar, se kemi sulmet gati të shpeshta dhe gati se çdo ditë, të pacientëve ndaj mjekëve për arsye se pacientët kanë ligjin, tin me çka mbrohen mjeku, akoma nuk e ka ligjin për mbrojtjen e profesionit të tij. Prandaj janë këta tre gjëra të cilat e bëjnë që një i ri ose një i re, po qoftë edhe ata të cilët kanë me përvojë, të vendosin dhe të shputen nga këta. Kjo ishte në atë aspektin, domethënë, të profesional dhe individual. Po kemi edhe zhvillimin jo të mirë të rrethit të shtetit. Një kontinuitet, dhe më thënë, të zhvillimit. Ne kemi rritjen e çmimeve, gati ditore rrogat e kanë ngelur pa prekur me vitet të tëra kanë ngelur. Dhe krahasuar me rrethin e me shtetet që përkufizohen, Kosova, Shqipëri, Bullgari dhe gjithë ju këtu në Balkan, ne jemi të fundit. Pse? Asë më rritëm ne t'jena të paguar, dhe këtu ndërlidhet edhe profesioni i policëve, mjekëve dhe i ushtarëve profesional. Se dikush tjetër din të shmonë vlerën e të arriturave këtire dhe din edhe t'i paguan. Pra, kjo është një trend të cilin personi se nuk mund të ndalet. Dhe vazhdojnë dhe do tjetër shumë problematike. Në anën tjetër, ne nuk thëmë se nuk kemi një strategji për të prodhuar të ri. Fatmirësisht, Universiteti jonë, Fakulteti Mjekësisë, ka akoma të interesuar për habi, për të interesuar për studimet mjekësore, drejtimet të studimet mjekësore, se Evropa ma shumë pak ka që studim mjekësinë. Mund nga jo që përmenda ma herët se është shumë kohë e gjatë për këta studime. Në ndimën e shpejt në Detov thonë se ka raste kur mjekët largohen, por të njëjtit zvendësohen me mjek tjerë. Sa çështje kemi, domethënë kemi mjek të cilët kanë punu këtu, tash janë në klinikë në Shkup, kemi mjek të cilët kanë qenë këtu me ne, po janë larguar në vendet më zhvilluara. Domethënë për një jetë më të mirë, për një profesion pak më të lehtë ose më profitabil. Po vende janë zaventsuar? Po janë zaventsuar.
Si pasoj e kushteve në të cilët punoj mjekët, viteve të fundit, trendi i daljeve jashtëtetit, ka lënë shumë spitale dhe ambulanta pa kuadër adekuat.